Kjo marrëveshje mes Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste nuk është një marrëveshje që i shërbën interesit të demokratëve. Çdo marrëveshje me Diramon në këtë vështrimin tim është e papranueshme sepse është njëri që nuk i mban marrëveshjet. Jemi në kushtet ku ka ndryshuar rregulloria e kuvendit e cila është ndryshuar në mënyrë të njashme dhe kufizon të drejtat e deputetëve. Jemi në kushtet ku jemi përpara një ligji për komisionet hetimore që nuk i bën transparent apo kufizon transparencën në komision dhe përderisa ne të gjithë themi që rruga radikale është një vetëm rrugë për të përballur me Edi Ramën, ne nuk bëhemi si lavierë siç ka ndodhur historikisht në këtë parti, njëherë para, njëherë mbrapa, po vazhdojmë përpara për të rrëzuar Edi Ramën. I gjithë faktori ndërkombëtar ka që prej nisjes së aksionit ton parlamentar që ka kërkuar normalizim. Dhe ne normalizimin nuk mund t'i japim si bonus që na jep Rama. Tani çfarë t'ju themon që ne kemi fituar të drejtën të ulemi konferencën e kryetarëve që e kemi refuzuar deri tani? Ne kemi pasat të drejtë dhe nuk jemi ulur se e kemi refuzuar për shkak të mos zbatimit kushtetutës nga ana e Edi Ramës. Jo, kjo nuk ka asnjë krizë, asnjë diskutimi, bashkimi i grupit parlamentar dhe i opozitës dhe i Partisë Demokratike ka tjetër ndikim. Kjo është një çështje tjetër që ka të bëjë me parlamentin. Bashkimi i demokratëve dhe i opozitës solli një protest të jashtëzakonshëm në 20 shkurt, ka sjell tjetër sinergji, ka sjell tjetër përballje me Edi Ramën.